Dëmja pas krave të mirë, tyre e garajit, ku mbrëmjen e djeshme u përfshin nga flakët e zjarit. 8 persona mbetën të plagosur dhe 4 automjete u shkumbuan totalisht. Këto pamje tregojnë atë çfarë ka mbetur pas shpërthimit në pallatin 94 në Astir, rreth orës 12:30 pas mesnatë, ku shkrumbuan plotësisht 4 makine dhe u lënduan lehtë 8 banor të pallatit. Fillimisht zjarri u raportua si ngjarje aksidentale, por pas shuarjeve të flagëve dhe marrjes së dëshmisë së banorëve, të cilët kishin dëgjuar shpërthim, ekspertët konstatuan se në një automjet tip Range Rover kishte ndodhur një shpërthim. Automjeti ku ka ndodhur shpërthimi është i pronarit të pallatit Dritan Lanajt. Ky i fundit është vëllai i Sino Lanajt, ndërtuesi i arrestuar më herët për mashtrim me shitjen e apartamenteve. Për asnjësi atentatit dyshohet se ka qenë pikërisht Sino Lanaj. Burime për shtyrë televizion sqarojnë se ekspertët antieksploziv të Reneas dhe policisë kanë nisur verifikimet për të përcaktuar lëndën që shpërtheu në automjetin tip Range Rover. Ndërkohë, shpërthimi dhe flakët në pallat kanë terrorizuar banorët që jetojnë në të. Në kohën kur ka ndodhur shpërthimi, unë kom qenë në gjumë bashkë me dy fëmijët. Nusën, shoqëri i Zotit ka qenë zgjuar, ka qenë tu punu në kompjuter për punët e veta, edhe kanë gjush, krisëm. Kanë gjuhë krisëm. Kur dola në balkon, nuk hapja dot derën me. Ishi mbushur shtëpit plot me tym, u asfiksuam. Isha vetëm me djalin, s'kisha shpresë për të jetuar me. Dola jashtë për të hapur derën, shkoj pas domethënë një valë nxehtë që më erdhi nga ajo, e mbylla derën, i vura një peshqir poshtë lagut që mos hynte, dola në balkon, kaq. Pastaj çfarë bën nën ban, domethënë që erdhi zjarfiksja në krahun tjetër më atan andaj. Erdhi zjarfiksja, zvuri shkallë në 4-6 që zbiti një dy njerëz me ashtu që ishin bllokuar nga tymi. Deri më tani, policia dhe prokuroria dyshojnë se shkak i ngjarjes mund të jetë pikërisht konfliktet e familjes Lanaj dhe mashtrimi me shitjen e apartamenteve. Megjithatë, nuk përjashtojnë as pista të tjera.